Komuna e Ulqinit më shumë se një vit e gjysmë nuk posedon deponi inerte, kështu që aktualisht qytetarët tanë nuk kanë vend se ku t'i hedhin veturinat inerte. Kjo ka rezultuar me krijimin e deponive të egra, vende pa vend, sidomos në zonën e plazhit të madh. Në bazë të planit hapësinor, është parapar që deponia të jetë në zonën e Gaçit, ku është filluar të bëhet hapja rrugës, që të mundsohet bartja materialeve, por me protestën e banorëve, punimet janë ndërprer dhe shpremtuar, siç pohojnë banorët e zonës në fjalë që aty nuk do të ndërtohet deponia. Ndërtimi i deponisë për hedhjen e mbeturinave inerte në Gaç është parapa me planin lokal për menaxhimin e mbeturinave komunale, i cili u miratua në mars të vitit 2017, por ka hasur në rezistencë të banorëve të asaj zone, të cilët potencuan se përveç që do të bënte ndotjen e ajrit, janë rrezik për të depërtuar në bazenin e ujit në Gaç. Sekretari i sekretariatit për çështje komunale, Mustaf Gorana, shprehet se për momentin punimet janë ndërprer. Në bazë të marrëveshjes me ministrinë dhe në bazë të planit hapësinor, Komuna e Ulqinit ka dërguar një iniciativë ministrisë përkatëse që të përpilohet plani i lokacionit urbanistik. Për një kohë të caktuar, aty nuk do të ketë deponi, derisa të zgjidhen kushtet për një realizim të mirëfillt të deponisë. Mustafa paralajmëroi se do të ketë shqyrtime publike dhe nëse aprovohet plani, atëherë do të shikohet se si të realizohet ky akt vendim. Komuna e Ulqinit një vit e gjys është pa një deponi për material të ngurtë. Do të thotë një kohë të gjatë është përdorur deponia në zonën hije dhe ajo është mbyllur me vendim, kështu që do të thotë një kohë e gjatë nuk ekziston deponia e ngurtë. Sa i përket situatës, ju siç e dini dhe qytetarët e dinë, është problemi që ne kemi filluar në bazë të planit hapësinor, është e paraparë që deponia të jetë në zonën e Gaçit dhe aty kemi nisur që të hapim, të bëjmë si detyrë projektuese që të realizojmë hapjen e rrugës, që të mundsohet që kamionët të bartin materialin. Mirë po aty kemi hasur një pengesë me qytetarët dhe kemi pruar vendim që të ndalohen punimet. Në bazë të marrëveshjes me ministrinë dhe në bazë të dhënave të planit hapësinor, ne kemi dërguar një iniciativë drejt ministrisë që të shikohet që në atë zonë të paraparë, do të thotë se pse ashtu është e paraparë me planin hapësinor, që të përpilohet plani, do të thotë plani lokacionit urbanistik, domethënë aty për deponi. Do të thotë për momentin është një kohë e cila me siguri nuk do të ketë në atë zonë deponi, derisa të zgjidhen kushtet për projektim, do të thotë për një realizim të mirëfillt të deponisë. Do të kemi shqyrtime publike, bisedime dhe nëse aprovohet plani, atëherë do të shikohet se si të realizohet ky vendim. Do të thotë ju pritni për zonën e Gaçit, akoma nuk është definitive që aty nuk do të ketë deponi. Definitive për momentin nuk ka deponi, sepse nuk ka plan lokacionit, do të thotë nuk ka plan detaj, do të thotë duhet të bëhet një studim i planit përpunim i planit dokumentacion për planin të deponisë. Për momentin ne kemi shkruar shkresë drejt ministrisë dhe ato ende nuk na kanë dhënë përgjigje në këtë drejtim. Nëse realizohet, ajo do të zgjasë një kohë të caktuar dhe atëherë do të shohim si do të shkojë realizimi i këtij plani. Ndërkaq kryetari i komunës së Ulqinit, Loron Rekić, kohë më parë ka dalë me deklaratë se administrata lokale çoi dorë nga qëllimi që në Gaç të ndërtojë deponinë për mbeturinat inerte. Qytetarët le të rrinë të qetë, nuk do të ndërtojmë deponinë në Gaç, edhe pse kjo gjë është e paraparë me planin hapësinor urbanistik. Do të kërkojmë lokacion të ri, edhe pse është shumë vështirë, than Rekić për Popjeda. I pyetur për këtë deklarat, Gorana shprehet. Me siguri edhe unë kam lexuar këtë deklarat, por kryetari ka menduar që një kohë të përkohshme nuk do të ketë, derisa të marrin pëlqimin prej ministrisë për rregullimin hapësinor dhe
zhvillim të qëndrueshëm që të shikojmë se si ka mundësi që ose të shikojmë në një vend tjetër ose të realizohet në atë vend, normalisht në bazë të planeve të cilat do të aprovohen në fazat e mëtejshme.